Njohja me personalitetet të rëndësishme kombëtare në Itali dhe Amerikë. Med Bajraktari, qysh kur ka qenë i burgosur në fund të vitit 1944, në moshën 17 vjeçare me Zenel Bajraktarin, nuk është shikuar me sy të mirë nga njerëzit e pushtetit. Duke qenë antiserb dhe antikomunist, u përcoll nga këto organe. Një kohë, familja e tij ka qenë ndjekur dhe e bojkotuar. Me daljen e tij jashtë Kosovës, ky takohet me shumë njerëz të rëndësishëm të jetës politike kombëtare që kanë qenë në qeveri të ndryshme, të cilët kanë luftuar robërin dhe komunizmin. Këto personalitete ishin ndjekur nga qeveria shqiptare në diktaturën e Enver Hoxhës dhe nga qeveria jugoslave. Në Rom takon Ernest Koliqin, i cili në kohën e pushtimit italian ka mbajtur pozitën e ministrit të arsimit. Derisa ky ishte ministër, në Kosovë kishte hapur një mori shkollash fillore dhe disa shkolla të mesme, dhe kishte sjell një numër të mësuesve dhe profesorëve nga Shqipëria. Hapja e gjimnazit Sami Frashëri në Prishtinë konsiderohej një sukses i jashtëzakonshëm për kohën. Koliqin e kishte takuar në një kremtim të 28 nëntorit, ditës së pavarësisë në Shqipëri, derisa ishte me qëndrim në Itali. Në Itali rreth viteve 70, shumë shqiptar pritnin shkuarjen për Amerikë. Në mesin e tyre kishte edhe emigrant politik, të cilët një herë nga Shqipëria ishin arratisur në Kosovë, e më pas në Itali ku shkonin në përvende të ndryshme të Perëndimit. Numri më i madh i emigrantëve në këtë periudhë ka qenë nga Mali i Zi. Me shkuarjen e tij në Amerikë i bie në kontakt me shumë personalitete kombëtare. Në fillim njihet me rrethin e njerëzve të Muslimul Osmanajt dhe pastaj edhe me shumë të tjerë. Të gjithë këta i përkisin emigracionit politik. Qysh në ditët e para në Amerikë, bie në kontakt me Mehmet Agra Shkocin, një patriot nga rrethi Gjakovës, i cili ishte detyruar ta braktiste ADHD-un për shkak të aktivitetit të tij kombëtar. Në shoqëri me Mehmet Agën, Med Bajraktari takohet dhe me Xhafer Devën, udhëheqësin e lidhjes së dytë të Prizrenit, dhe pastaj me antar të lidhjes si Hysen dhe Haki Tërpëzën, Ilaz Prekën e të tjerë. Në përmjet familjes Mulosmanaj, bie në kontakt me personalitetet e legalitetit, Leka Zogun, Abaz Kupin, Fuat Miftiun, Abedin Mulosmanajn, Qazi Memrën, Kolonel Gjemaj Lajqin, Hysen Beg Prishtinën, për të cilin Med Bajraktari ka pasur një respekt të posaçëm, e përkujton në gazetën Iliria me rastin e një vjetorit të vdekjes. Vëllezrit Ibrahim dhe Mustaf Kulla dhe personalitetet të tjera të kësaj partie. Gjithashtu ka njohur figurat e rëndësishme të ballit kombëtar si Abdyl dhe Mustafa Hencin. Ai ka çmuar profesore Xhep Krasniqin për kontributin e dhënë në hapjen e gjimnazit në Prishtinë dhe si udhëheqës i organizatës Shqipëria e Lirë. Rreth viteve 80 në Amerikë nga Kosova filluan të vinë njerëz të profesioneve të ndryshme, në përfaqësi diplomatike, në organizatën e kombeve të bashkuara, në banka dhe institucione ekonomike. Duke pasur parasysh se në këtë periudhë në Kosovë ka qenë një klimë më evoluçme politike, krahasuar me ato të viteve 50-60 dhe më vonë pas ngjarjeve të 81-shit, këto kuadro kanë qenë të njohura nga një pjesë e komunitetit shqiptar në Amerikë, sidomos nga ata me origjinë nga Kosova. Në këtë kohë, edhe gazeta e përditshme Rilindja kishte korrespondentin e saj në New York. Në mesin e tyre ka qenë dhe konsulli Osman Gashi, me origjinë nga Ramuni i komunës së Pejës, të cilin Meta e ka njohur shumë herët, kur ai kishte shërbyer si arsimtar në anën e Lugut të Baranit. Me familjen Gashi lidhte edhe një miqësi e vjetër, nga që i takonin një rajoni dhe një komune. Zoti Gashi, për një kohë të gjatë, kishte punuar në gazetën Rilindja, si gazetar, dhe më pas në televizionin e Prishtinës, si gazetar dhe kryeredaktor. Derisa ai ka qëndruar në New York si diplomat, ka qenë në shoqëri me familjen Bajraktari, e sidomos me Metën. Hysen Beg Prishtina ka qenë i biri i Xhemal Prishtinës, komandant i forcave shqiptare kur në 1912 çliruan Prishtinën, pjesëmarrës në Kongresin e Lushnjës dhe një ndër figurat e rëndësishme të lëvizjes kombëtare për liri. Hyseni ndoqi rrugën e babait. Në periudhën 1941-1944, ai bëhet një ndër njerëzit me ndikim në qytetin e Prishtinës. Në festën e Bajramit, në vitin 1941,
urdhëron që në xhamin e qytetit të hiqet flamuri kalifatit dhe në vend të tij të ngrihej flamuri shqiptar. Hysen Beg Prishtina kishte shpirt të një njeriu human dhe angazhohej për respektimin e të gjitha të drejtave të minoriteteve në Kosovë, duke përfshirë edhe atë serb. Me urdhrin e tij në administratën shtetërore lejoheshin të përdoreshin të dy gjuhët, shqipja dhe serbishtja. Ai, duke pasur ide internacionaliste, mori në mbrojtje familjet izraelite të cilat në atë kohë jetonin në Kosovë. Në mbrojtje të jahudive ishin të gjithë shqiptarët, pa marë parasysh faktin se a jetonin ata në Shqipëri apo në Kosovë. Lidhur me këtë çështje janë botuar disa libra prej autorëve të huaj dhe shqiptar. Hysen Beg Prishtina urdhëroi që përnder të 28 nëntorit, në të gjitha institucionet politike administrative, në shkolla, në sheshe, në rrugë, shitore, të vihet flamuri kombëtar. Ai gjithë aktivitetin e tij për aq vjet në mërgim e ka sublimuar në organizatën Lëvizja e Legalitetit, duke dhënë kontributin e tij intelektual, kombëtar dhe shoqëror. Vdiq në 14 qershor 1991 në Toronto, me mallin që e kishte përvoluar për atë dheun.